Pa dyshim, ushtrimi Defender Europe 23, mbrojtësi i Evropës 23, është ngjarja më e madhe stërvitore ushtarake që ka ndodhur ndonjëherë në Kosovë. E konsiderojnë një ndër ngjarjet më të mëdha që ka ndodhur në Kosovë. Mbi 1300 ushtarak të forcave të sigurisë së Kosovës do të merrnin pjesë në stërvitjen ushtarake Defender Europe 23. Megjithatë, kjo nuk do të jetë e mundur më pas situatës së fundit të krijuar në komunat veriore të Kosovës. SBA-ja ka vendosur të sankcionoj Kosovën duke përjashtuar nga këto ushtrime ushtarake. Sipas Kurtit, kjo nuk nënkupton se raportet mes Kosovës dhe SBA-ve janë krisur. Raportet ndërmjet Kosovës dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës janë raporte të shkëlqyeshme bilaterale dhe kudo në arenën ndërkombëtare. Na dalojnë nga pak qasjet, mirë po këto nuk janë gjërat të cilët janë thelpsore dhe kursësi vendimtare. E sa i përket kryetarve të rinj, si pas kryeministrit, vendi i tyre është në komunë, me gjithatë ata janë të lirë të vendosin vetë. Vendi i punës së kryetarit është në atë ndërtesë dhe unë besoj që është mirë që të gjithë të jenë atje. Por, sërish, është kryetari, ai i cili i ka marrë votet e qytetarëve, natyrisht që është kryetar dhe i marrin vendimet për të cilët gjykojnë kryetarët. Sipas tij, masat do të mirën vetëm atëherë kur protestuesit të largohen nga komunat. Unë natyrisht që mund ta paramendoj zvoglimin e policisë së Kosovës në për ndërtesat e komunave atëherë kur do të largohen të banda kriminale të nacionalizmit e shovenizmit të djathë ekstrem, të cilët e adhurojnë Miloševićin edhe Putinin. Ata ose le të shkojnë Serbi, ose duhet të qojnë burë. Ambasadori Amerikan ditë më parë duke folur për sankcionet ka pohuar po ashtu se SBA s'do të lëboj tutje për njoje të reja për Kosovën. We've heard about attacks on journalists, I think.